i kishit par këto foto? Beatrix Ramosa e një bishe vërtet me bikini. Këngëtarja Beatrix Ramosa e është padyshim një nga personazhet më të përfolura të momentit, si në mediat roz ashtu dhe në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jeta e saj private ka qenë në fokus të mediave pas ndarjes nga Donaldi. Përveç kësaj, Trixa ka realizuar dhe disa këngë të cilat kanë krijuar shumë zhurmë në media për shkak se shihen si thumba ndaj aktorit. Por për te lajmeve që qarkullojnë në media, Trixa gjithashtu njihet si modele, pasi shpesh ka bashkëpunuar me fotograf të njohur për sete fotografike. Nëse i hedhim një sy disa prej fotove në llogarinë e saj në Instagram, Trixa duket mjaft seksi teksa pozon me bikini. Linjat e saj perfekte, këngëtarja diti ekspozojnë në mënyrën e duhur dhe gjithnjë ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve.